Nëse flini me çorape gjatë dimrit, urgjent duhet ta dëgjoni këtë. Nëse temperatura në dhomë tani mund të jetë e përshtatshme për të mos fjetur me çorape, atëherë mund t'i largoni. Nëse çorapet nuk ju bezdisin, atëherë mos mendoni dy herë që t'i mbani gjatë natës për përfitime të cilat do të jenë të shumta. Së pari, nëse mbani çorape, gjasat janë që të flinin më shpejt. Kur këmbët janë të ngrohta, truri merr mesazhin për të ulur temperaturën e trupit, e cila nga ana tjetër sinjalizon trupin se është koha për gjumë. Së dyti, gjumi me çorape mund të parandalojë sëmundjen Raynaud, e cila ka të bëjë me mosqarkullimin si duhet të gjakut. Kjo sëmundje shkakton pirje, dhimbje të papritura dhe shenja të ngërçeve. Çorapet mund të parandalojnë sëmundjet që rregullisht mund të shkaktohen nga temperaturat e jashtme. Së treti, përmirësoni shëndetin e këmbëve. Nëse keni thembra të plasaritura ose lëkurë të thatë, mund t'i lyheni me pak vaj ose me krem dhe t'i zbusni ndërkohë që mbani edhe çorapet gjatë gjumit.